12.000 euro vjet m'i kanë qitë qito dhan. 10.000 i kom marrë me dhanë me kinza, plus 2.000 euro m'i ka lëshu qeveria. Sigurimi i të ardhurave përmes bagëtisë, thotë se ishte më shumë se i kënaqshëm për familjen e tij, ndonëse lufta e fundit në Kosovë trazoi çdo gjë, duke mbetur pa asnjë dhen. Na i kemi pas dhen, kemi pas lopë me vllazën, unë i kom këqyrë dhentë, vllavi i ka këqyrë lopët, kemi pas kual, kikë, dy pen, Pej qato t'ardhmet, dhenet, love, na i kemi maru për s'gjalli tri shpia, për tre vllazën, i kemi bo meremet, ku jemi da me vllazën, veç i kemi marrë teshat edhe jemi në shpi, pej gjanje, se në punë s'jemi konë kërkun. Se mu më qitën pej punë, ata një morë me dhenë. Masanej jemi da me vllazën, kemi maru shpia, jemi konë të lirë, i kemi, na kanë ra dhenë, lopë, kual, kemi pas, Tani shi me djem. Apet unë jom marrë me djem. Në kohën e luftës, m'i kanë marrë 100 copa. Kohën e luftës, dhan e kinza. Që i kom lonë në shtallë, edhe mas lufte një dash e kom gjetë në Brojë, në Drenicë. Mu më kanë kthy pe DSHNO, pe Prizreni, tre muj jom konë i nxonëm me tri familjet vllazni e temin, një stok e kem najtë tu Alushajt. Djalin e vllaut edhe djalin tem ma kanë çu në Dragë. Pe Dragë në Pazar, një stok në Pejë, mas më me kanë çu në Zajçar. Vllau konë në Rozhajë, i ka lajmu KFOR-in edhe kanë gjetë në Zajçar, ka dashtë Zoti me pshtu dytë. Edhe na jemi pshtu si familje, 300 vetë jemi konë aty, edhe apet unë jam detyru, jam shku i kom ble 20 copa dhan, se s'kishim mundësi ma shumë, Kaliqan, e pe që aty t'ja kom fillu, e sot jam ardhë qitu. Rimëkëmbja prapë erdhi ashtu siç kishte dëshirë Rustem Aliaj për nëntë fëmijët e tij, duke mos humbur asnjëherë vlerën që meritoi bagëtia, ndonëse nga shteti kurrë nuk u përkrah. Apet me djel, kemi maru dy shpia, me dhanë me gjo, punë si mi kërkon, thash djemt, jo nëpër puna, jo i kom krahu për s'gjalli tem, Tonë i kanë punë të mirë, tonë kanë maru shpia, tonë janë tu punu me, me sogajën jam tash, me Mërgim Alija e ka, kjo në punon, unë me gjokë njëna, shpin pej temeli me dhanë e kom maru. E kom maru met me ka krejt, me çka u duhet. E sa të mlonë, si je kukur. Jashta këto është një, një gabimen pej qeverie. Qeveria duhet me dhënë rëndësi bujqësisë dhe blektarisë. Çka s'ki bujqësinë, se ki bujqësinë dhe blektarinë, përpara shteti s'mundet me ecë. Këto gabim i madh mas shumti është na, si s'jem qaq të kënaqshëm, kinxat para lufte vishin bjeshtë me kamiona na i merrshin. Tash del kurbana duhet mi rujt kinxat. S'po muj mi shfrytëzu as atë sa duhet, se kinxat po thithin. Kurbana çka ti shit, çka si shit, jeshin qashtu. Me shit naj del me plaka diçka, ku të vjen komisioni pa na irëzon. Na qatë kurban jem tu rujt, me mo naj dinar me fitu diçka pi tyne. E qito mas, që është sot? Po do vit i ri, a ka njeri, hala si s'i ka marrë paret e dhana ato sa të luhe. Nuk jemi të kënaqur me shtet. Shteti duhet me na dhënë përparësi, me na dhënë vullnet, me punu, me gjallnu. Por nuk ka, nuk di qysh të shku. Unë më për shtet s'flas keq, nuk ka në rregull. Sa për e bo tash unë? 50 kinza i kam shit, me shit ka një, s'muj me bo kurgjo. Te ti marrë ti shes tjetë, po të shkujnë. Të neve kënë bjeshkë, motra jeme, kamionet i ngarkoj kinxat një javë, dy javë, masë shënë i mirë matë, shitë që mosën, tomnin, i kuristatshim na këtu, e jo neve këtu. Po që tu pak qeveria duhet me na dhonë vullnet, 25 herë në delme, s'ka është. 25 herë delme. Duhet ma nalt, me na dhone, me na dhonë vullnet. Ndaj sot kupton të rinjët që po ikin në shtetet e jashtme, por i gjykon për faktin që nuk vlerësojnë as blegtorinë dhe bujqësinë për të ardhurat që dhurojnë. Të rinjtë shkojnë. Pse po shkojnë? Punon te privati, se jep rrogën 2-3 muj. Unë jam konë në punë të shtetit, kur i pari në Radush, ma bishin mu rrogën Radusha, me të parin. Tash, më, në privat, sikur më punu në lotëri. Herë ja jep, herë s'ja jep. E gjo ma mirë s'ka si më morë me këtu. Del fitimi. Del fitimi. Se me onë dikush thot, Rustemi po rran. 12.000 euro vjet m'i kanë qitë që të dhanë. 10.000 i kom marrë me dhanë me kinza, plus 2.000 euro m'i ka lëshu qeveria, ka 25, apo bojnë 12.000 euro. Asht njeri s'munet jashtë m'i bo tu 12.000 euro. Duhet me punu, unë 76 vjet i kom, nuk rri hiq, gjithë verën kom shit djathë pa mazit, besa të shpia kanë marrë tomël, kanë porosit, që sot hala jam tu mjel, sot i, i mora 70 euro edhe për shpi. Të e nxjerrin veten. Kjo dogonjë, ai që e këqyrë, ai që s'e këqyrë, ku ku për ta. Dogonjë është kjo. Ko qitet e shet një kinë, e shet një dilme, e shet një moz, një tinore moz, sot 50, dhe ja mas lirë 50 kila moz, bojnë 500 euro.